Defi ju website rëbëkti këtë account të shagatoma gjëna qi. E me në olë qëtë amra apna kë er functional kardjokari të rshatë për ishë kërje dhe bu. Dashboard dhe bakte kë website rshatë ama dhe për ishë që shuru këra gjak. Sa e ti kolar pore, amra obilon bej paqti widget gulike dhe këtë paqti. Ta dhe proti gjitha ki dhe kaj ta dhe ha gjak. Amar my split state split stikite, duti widget roje që available split e ki dhe kaj, që këtë guli split token bortoma në prot të herë rëgjone u polub dhe roje që. Total payout split, mod payout split, këto guli split token i ti mod day pro të herë dabete u tëllon kora roje që. Split license state, split licenser stige dhe kaj, që apni apnar licenser shima limit këto të bebahar kore qen. Apni license barate increase license barate bottom e klik kore, që kono shumoj shima limit barate parben. Split license usage split license bebahar arbitore, beshki që shu qok roje që. Total split limit mod split shima limit dekaj, gje apni apnar license rodine koto guli bibok të token pete parben. I ti modi prap të token guli shoho. Available limit të polop do shima dekaj apni aro koto guli bibok të split token pete parben. Used limit bëbonju të shima apni i ti modi puru shumor gjone koto token pëjqen. Global split status dekaj, gje bortoman dhe bajar marketplacer modde koto guli split token rojeqen. Reward per split, proti split, puru shkar dekaj gje apni bortoman mohurte e këti split token dore ra kargjone koto ultima paben. Current halving period, bortoman halving period dekaj, që koto gulli ultima token bortoman arbitite bajarar marketplacer mod dhe probeshkor që. Next halving poro borti halving vi bag, koto gulli blok poro borti të ordek hobe, që shumë porke të ta boli shumë horo e që. Njëgjër page tike scroll korle, ap një halving korar një jo ma blishoho e këti widget dhe këte paben, halving rule. Prote hera dabe të u tolën korun, gje proti din bajar marketplacer modde, pro ka shtë altë marshon ka proti 2 milion bloke rash paj. Duj hajar ata shaler modde, proti din e këti altima token bajar marketplacer modde pro beshkorbe. E i karone i gjotu të ratari shumë bop, e këti license kena e bong apnarvali të proti din altima token guli grohon kora bot gommo. Një që apni krojër gjone u polov do license e bong bibo këto split quk tjer kontrakt gullo të këte paben. Legendary promo tabe apni legendary promo ong shu hijabe u polov do license gullike të këte paben. Bikrojër shurute e këti bishesh offer. E i license gullike nërmat dome apni bibo këto split quk tjer kontrakt deal ke nërshimar limiter qar gun e bong art gun bishin altima token paben. My licenses. Ashun poro borti menu bibaga gjaj, my licenses amar license gullo A page, license key qabi bibaga, ap një kroj kryto license guller e kitali ka paben. E bong ap një shegulli kesho kryo baba active core të parben, e bong activation it hash activation history tabe, ap një it të modi i bëbonju të activation key guller shumë porke tot të pete parben. License key qabi bibaga, një mnë liki të tot të bole roje që. Order number, kroyer tarik, packager nam, Shoqol karu code, order poriman, obosta, shokri bobe active, noi. Activation history. Activation iti hasher bi bagi, key chab activation, data shoha e kti table roeqe. Shokri o koroner tarik, shoqol karu code, qukter kroyer shemar limiter akar. My contracts. Ashun poroborti bi bagi jawa jak. My contracts. Amar qukti. A page ap një bibuk të split, qukter contract deal kenar, bishoj njim në likë të taboli pete paren. Order number kroyer tarik, packager nam, splitter shonka, order poriman. Smart wallet. Poro borti bi bakti smart wallet. E kane apni apnar device smart wallet download kor të pare. Payouts. Payout bi bagi jar. E kane apni apnar kora payout shon porke një në lihtë të doboli pa ben. Land and number. Tarik wallet tikana akar obos të hash. Support. Menur shesh onkshu të holo support. Apnar kono doronër prosën takle. E ki te apni amader help center shu hajetar dolke tim ki eki tikit patat e paren. Shutorang amra apna ke DFU website e shate shon kepe pori që kurie djeqë. Që t'jap nërko në prosën të këtë të hole apë një shopë shumë e amadër help center bashëmër tonë dollër timër kache patat e paren.